Ndodhem në pranë drejtorisë së policisë së Tiranës, më saktësisht në bulevardin Gjergj Fishta, ku aktualisht është i bllokuar për shkak të përplasjes së tifozëve të Feyenoord me disa efektiv të policisë, dhe për këtë arsye, siç besoi duket edhe nga pamjet, mendimin e kolegut Artan Mullaj, ku një makinë policie është e shkatruar pothuajse plotësisht sa i përket xhamave dhe pjesës nga jashtë, ku është qelluar me mjete të forta, kryesisht gurë, të cilët duken edhe nga rrethimi i bërë nga policia. Aktualisht nga policët është duke u bërë ekspertiza e nevojshme për këtë rast, ndërkohë që me njëherë është bërë edhe blokimi i këti bulevardi, ku ka patur një numër shumë të lartë edhe të policistë, të cilët fillimisht e blokuan totalisht qarkullimin për disa minuta deri në neutralizimin e ngjarjes. Për momentin është mësuar se ka një efektiv të plagosur policie, i cili është dërguar për të marrë ndihmën e shpejtë. Përveç gurëve ka edhe shumë shishe, por në vendngjarje janë gjetur edhe fika, të cilat tashmë janë si prova për të zbardhur këtë situatë, e cila është disa ta mbrëmi në sotmë nga tifozët e Feyenoord. Nga intervista të mëparshme që ne kemi pasur, na është thënë që pritën që tirë në Tiranë në rreth 1200 tifozë huligan të Feyenoordit, të cilët shuan për veprimet e tyre shumë të dhunshme. Me sa duket, ato kanë ardhur para tifozëve të Romës dhe shpresojmë që të paktën italianët mos tjenë me këto cilësi. Aktualisht vijon ekspertiza dhe këtu në bulevardin Gjergj Fishta ndodhet një numër shumë i lartë efektivësh policisë që po ndihmojnë edhe me qarkullimin e automjeteve, por edhe me drejtimin dhe orientimin e trafikut. Pasi siç duket edhe nga makina, makina e policisë shfaqet e dhunës kanë qenë shumë në forma ekstreme nga tifozët e Feyenoord, të cilët nuk kanë kursyer asgjë që gjendet rreth e qark bulevardit për të goditur atë makinë që tashmë ka prodhuar edhe një efektiv policie të plagosur. Po, ne si vetëm nuk shohim tifozë këtu. Pas shpërndarjes, ku janë, ku po qëndrojnë ata, nëse ke informacion?